Ministri Ilir Beqaj nuk u paraqit në Komisionin e Shëndetësisë, ku ishte thirrur nga deputetët të Demokratë në seancën dëgjimore për të raportuar për check-upin. Përmes një shkrese paraqitur kuvendit një ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë sqaron se Beqaj nuk mund të paraqitej në mbledhje për shkak të agjendës së ngjeshur, ndërsa shpjegonte dhe arsyet pse u ndryshua fasha e moshës pas një viti për kryerjen e kontrollit bazë shëndetësor. Por Demokratët e quajtën këtë rast të paprecedent për të fshehur korrupsionin dhe dështimin e koncesionit mbi 100 milion euro. Atëherë pse duhet të flasim ne pa patur ministrin përballë? Atëherë ta presim deputet. I kemi kërkuar ministrit të na çojë informacionin. Ka refuzuar ta çojë informacionin. Ka objektive që nuk ka rast. Atëherë të na japë administrata kush është. Analiza, kush janë të dhënat biologjike, epidemiologjike, të përgatitet, të dhënat shkencore. Dhe që jeni juve që planoni brënda 24 orës? Pa jeni dignitet apo ja? Jeni mjek, mërë. Mendoni ku përsojnë ato para. Krimin po e bën ti. Seansa, drejtusit e institucioneve shtetërore. Ti po bën krim. Dhe për këtë duhet të të prasin ndërgjegja. Se shto që i peke mungesa sot që plasim në onkologik. Nuk e kura. Do 5 milionësin e kishtë të për kura. Shiko, të kja përgjusmuar shtretri të onkologiku. A jenë djeni të ja pojo. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Pa i kështu vendimin. Ministria e Shëndetësisë propozoi datat 1 dhe 4 nëntor për të raportuar dhe demokratët shprehen vendosmëri për realizimin e seancës dëgjimore për të kërkuar transparencën, siç thanë ata, për tre koncesionet, check-upin, dializën dhe sterilizimin.